Okej, e unë që nis në sen. Se ko shka mos në qytet të Ferizajt. Ja. Po. Qendra. Vera këtu, ma zi, ma nxehtë është këtu se në deti. Këtu kom desh me maru një bazen, bazen për t'mit. Këtu kisha preferuar një bazen të mirë për t'mit. Këtu që kena, këtu në Ferizaj, e t'mija knaqën. T'mija knaqën përballë komunës. Qështu na duhet një bazen i mirë për t'mit e Ferizajt në rrethinë. Se lojnat ku i kanë, knaqën, e kalojnë ditën si e ma e mira. Po, qështu duhet, po, për fëmijët e tonë, të Ferizaj, të sheni, stacioni trenit i vjetër, po, qyteti jonë i bukur. Po?